edhe pse shumë njerëz që janë, le të themi, ndoshta më të pasurit e Tiranës, janë zhvendosur në Farg, pra i paguajnë komunës taksa, ne kemi lagje të brendshme brenda Fargës, Fargës vjetër, edhe në Fargën e Madhe, edhe në Fargën e Vogël, siç është lagja Shelerve, ku kemi një infrastrukturë totalisht të degraduar. Është në planin e bashkisë së re që ne të ndërhyjmë në Fargën e Madhe, në Fargën e Vogël, lagjen e Shelerve për të rregulluar infrastrukturën rrugore.